Vëllezër shqiptarë, është nëntori i dytë i Shqipërisë. Qoftë i bekuar për jetë! Një artikull nga Moikom Zeqo për gazetën Dita rrëfen historinë interesante të William Morton Fullerton, një gazetar dhe publicist amerikan që luajti një rol të rëndësishëm në botimin e kujtimeve të Ismail Qemalit. Sipas tij, procesi i përpilimit të librit ishte i vështirë dhe shpesh i ndërprerë për shkak të gjendjes së rënduar personale dhe politike në të cilën ndodhej Qemali në vitet e fundit të jetës. Fillimisht, kujtimet e Ismail Qemalit u regjistruan në anglisht nga një tjetër amerikan, Somer Somer Will Story, i cili qëndroi pranë tij mes viteve 1917-1918, duke mbledhur bisedat dhe reflektimet e plakut të pavarësisë. Fullerton mori përsipër detyrën e redaktimit, sistemimit dhe përgatitjes së librit për botim. Ai tregon se Qemali ishte i përpirë nga intrigat në Shqipëri dhe nga problemet personale shpesh torturuese, gjë që e bënte të vështirë vijueshmërinë në punë. Shpesh puna ndërpritej papritur dhe vazhdonte më vonë me mundësinë e parë. Megjithatë, përkushtimi i Fullerton dhe Story bëri që kjo vepër të mos humbiste. Ai e përshkruan punën si një proces të lodhshëm ku duhej të rikthente vazhdimisht shënimet, të sistemonte ngjarjet dhe të rindërtonte mendimet e Qemalit, që herë pas here i rrëfente me qartësi e herë nën peshën e lodhjes dhe dhimbjes. Sidoqoftë, ai besonte fort se kjo vepër duhej të botohej, sepse përfaqësonte një dëshmi të rrallë të jetës, vizionit dhe sakrificave të Ismail Qemalit.